Remzie Osmani nuk kursen për renë, I blen unazë diamanti. Remzie Osmani I blen unazë diamanti res dhe çmimi I saj varion parafërsisht nga 1.000 deri në 5.000 euro. Remzie Osmani I ka bërë një dhuratë luksoze res së saj për 7 zani. Remzia pritet të bëhet gjyshe, kjo pasiria e saj gëzimia është në pritje të fëmijës së saj dhe për çfarë ka pranuar edhe një dhuratë nga vjehra. Gëzimia, bashkëshurtja e djalit të vetëm të këngëtarës, ka pranuar një unazë diamanti nga nëna e dytë dhe vlera e saj shkon nga 1.000 deri në 5.000 euro. Por ka edhe nga ato me 3 karat që prekin shifrën e 30.000 eurov. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.